Përshëndetje. Ja tek takohemi në mësimin tonë të radhës për lëndën e matematikës në klasën e 5 të arsimit fillor, dhe temat si gjithmonë janë dy. Tema e parë është mbledhja e numrave 3-4 shifror, dhe e dyta është zbritja e një numri 3 shifror, por në këtë rast do të marremi dhe do të fokusohemi në zbritje në një numri 3 shifror me prishje të 10-ës dhe 100-ës. Si gjithmonë bashkë kemi marrë dhe jemi përpjekur të fokusohemi në fjalët kyçe të mësimit. Fjalët kyçe të mësimit të sotëm janë shifër, numër, vend ndodhje, rend, një shedhje, që qinë, që mishe. Pra mbi këto fjalë ne do të kalojmë dhe do të pasojmë të gjitha njohurit në këto dy temat të ditës së sotme. Mbledhja e numrave tre shifror me kalim të 10-ës. Çdo të thotë veprimi kryesor që do të kryejmë është mbledhje, dhe numërorët me të cilët ne do të kryejmë mbledhjet janë tri shifror. Por, me kalim të 10-ës, pra do të plotësohet 10-ja, e plot ndërmjet mbledhjes së njëshëve, kështu me radhë. Për të qënë më të mirë orientuar, shohim në vazhdim. Do të gjejmë shumën e dy numrave, 258 me 324. Numërorët si fillim do t'i vendosim njëri poshtë tjetrit në zbrit, në mbledhja, në shtyllë dhe kemi. Mënyra e parë që do të përdorim është gjatë në rjesht. Pra mbledhim në shtyllë dhe do të shikojmë slajdet e më poshtme. Aktualisht do të marrim mënyrën e parë të mbledhjes mbi mbledhorët 258 plus 324. Dhe mbledhja në këtë rast do të kryhet në rresht. Pra mënyra e parë e mbledhjes së këtyre numërorëve të shifrorë do të jetë mbledhja në rjesht e tyre. Atëherë ç'bëjmë? Që të kryejmë mbledhjen në rjesht, ne duhet kryejmë zbërthimin e numërorëve sipas rendeve të cilëve ata u përkasin. 258 ndahet në 200-çe, 50-çe dhe 81-çe. Grafikisht ja u kam shprehur me ngjyra ku 100-çe shprehet më të kuqe, 10-çe shprehet më të zezë dhe 1-çja më të gjelbër. Të njëjtën veprimtari do të kryejmë në zbërthimin e numërorit 324. Dhe 324 zbërthehet plot në 300-çe, 20-çe dhe 41-çe. Deri këtu e kemi kryer zbëthimin e numërorëve, si qoftë të mbledhorit të parë dhe qoftë të mbledhorit të dytë në bazë të rendeve cilët formojnë ata. Çdo kishim në pjesën e dytë. Nëse ju do të shikoni me vëmendje, ne kemi 81-çe në numërorin e parë dhe 41-çe në numërorin e dytë. Shuma e njësheve në total është 12 njëshe. Për ju që jeni të vëmendshëm e dini shumë mirë që 12 njëshet kanë në përbërje të tyre një 10-çe të plot dhe 2 njëshe. Pra si shprehet 12-a, 12 njëshet shprehen në një 10-çe dhe 2 njëshe. Këtu ndodh kalimi i 10-ës. Pra kalimi është që 12-a ka 2 njëshe dhe një 10-çe dhe njëshja do të ngellet në pozicionin e saj në të mbledhur dhe do të mblidhet 10-çe me 10-çe prezent që kemi në numëror. Do të thotë që 50-çe që i kishim prezent në numërorin e parë, plus 20-çe që i kishim prezent në numërorin e dytë, plus një 10-çe që përfituam nga këmbimi, ne na dalin plot 80-çe. Në hapin tonë të radhës ne do vazhdojmë të mbledhim sipas rendeve 100-çe. Dhe në mbledhjen e 100-çeve ne do të kishim 200 plus 300 është e barabart me 500. Zbresim më poshtë duke gjetur hap pas hapi dhe post këmbimeve veprimet e mbledhjes së numrave tre shifror ku do të ishte plot 500-çe plus 80-çe plus 2 njëshe e barabart me shumën 582. Pra, e mbledhur në rjesht, shuma e dy mbledhorëve tre shifror 258 plus 324 dhe shprehur mbledhja në rastin tonë të parë gjatë në rjesht, shuma do të ishte dhe është plot 582. Kujdes, ku e pan kalimin e rendit? Kalimin e rendit e pan tek plotësimi i 12-ës, ku kishim një 10-çe të krijuar dhe 2 njëshe. Ju e dini shumë nëse do të kishit plot 12 kube, do të ndanit 10 për krijimin e njërës shufër dhe më pas dy të tjerë do të ngeleshin tek duke i vendosur ata ku në rendin e njësheve. Gjetja e po të njëjtës shumë në rastin tonë të dytë është sërisht, por duke i vendosur mbledhorët në shtyllë njëri
poshtë tjetrit. Ne jemi sot në klasë të 5 dhe dim shumë mirë që tek vendosin bledhorët në shtyllë, ata duhet të jenë njëri poshtë tjetrit në bazë të rendeve, njëshet në njëshe, 10-qet në 10-qe dhe 100-qet në 100-qe. Çdo të thotë rasti dhe mënyra jone e dytë, do të thotë që ne sërish do të fillojmë të zbërthejmë bledhorin ton të parë, i cili është 258 dhe 258 e ndarë si, i paraqetur rend pas rendi do të ishte 200-qe plus 50-qe plus 81-qe. Në numërorin ton të ndytë, fillon sërish zbërthimi i 324-s në bazë të rendeve ku kemi 300-qe, 210-qe dhe 41-qe. Direkt do të gjejmë shumën dhe këtu ndodhë sërish të kalimi. Ku do të ndodhë të kalimi, sepse 41-qe, 41-qe plus 81-qe bëjnë 12-1-qe dhe tak, dyshi që ndronë në njëshet dhe njëshja e këmbyrë një 10-qe kalon të këdhjeqet. Marrim me kujdes duke parë. Ja këtë kështë ajo që ka shpreha, 12-1-qe, 7-10-qe dhe 500-qe. Këmbim